Nën modelin Rama që pushteti jo vetëm merret por edhe mbahet me njerëz të inkriminuar, ka riri lindur tashmë edhe Bashkia e Tiranës me kryetar Erjon Velijajin. Një nga emërimet e para të Velijajit në drejtorinë e ujësjellës kanalizime të Tiranës, specifikisht në pozicionin e drejtorit të parkut të automjeteve të ujësjellësit, është graduar Eqerem Braçe, i cili në maj 2014, edhe pse zëvendës kryetari i komunës Levan, plagosi me armë pa leje dy qytetarë në mes të ditës në rrugën nacionale Fier Levan. Sikur të mos mjaftonte inkriminimi i administratës shtetërore, inkriminimi i parlamentit shqiptar, kriminalizimi i zgjedhjeve vendore me kandidatë të lidhur me bandat dhe me trafikun e drogës, edhe Erjon Velijaj po jep kontributin e tij në projektin e rilindjes administratës shtetërore me shkarkimin e punonjësve të Bashkisë Tiranë dhe zvendësimin e tyre me kriminal të afirmuar. Me sa duket Velijaj nuk ka kohë që për emërimet e tij të bëj të paktën një kërkim të thjeshtë në Google, ku rezulton se drejtori i tij Eqerem Braçe ka probleme të forta me ligjin. Nuk ka kohë Velijaj se është i zënë me shkatrimin përfundimtar të administratës shtetërore të bashkisë, duke shkarkuar për ditë 10 nënpunës që prej vitesh janë pjesë e administratës publike. Dje Velijaj ka shkarkuar në mënyrë krejt abuzive nga puna nënën e 4 fëmijëve, zonjën Violeta Geca, e cila në përpjekje për të atakuar punëdhënësin e saj, është konfrontuar fizikisht me Erjon Velijajin dhe shefin e kabinetit të tij. I bëjmë thirrje Velijaj të ndërpres valen e shkarkimeve abuzive nga puna të nëpunësve të ndershëm dhe zvendësimin e tyre me njerëz të inkriminuar, sepse numri i shpullave që Velijaj do marr nga padrejtësitë që shkakton, shumë shpejt mund t'ia kaloj numrin të shpullave që ai përdor për ditë për propagandë.